Shqiptarët përdorin Maqedoninë si një mënyrë për të ikur në vendet e Europës, ku më pas kërkojnë azil politik apo ekonomik. Nga pika e kalimit kufitar në Qafthan, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit bëri edhe një herë të qartë se askush nuk do të përfitojë azil. Ai shtoi se kontrollet janë forcuar dhe nuk do të tolerohen të kalojnë persona që nuk i përmbushin kriteret. Kanë ndërmarrë një sër iniciativash lidhur me azil kërkimin në vendet e Bashkimit Evropian, por dhe që shfrytëzojnë kalimin në territorin e Maqedonisë nëpërmjet aeroportit të Shkupit, por dhe të Ohrit, për të lëvizur dhe kërkuar më pas azil kërkim në vendet e Bashkimit Evropian. Këtu ne bashkëbiseduam lidhur me një kontroll të rrept në zbatim edhe të urdhrit të fundit të nxjerr pikërisht për kontrollin rigoroz të kritereve të përcaktuara nga Bashkimi Evropian në kuadër të gjithë masave, por dhe të së drejtës lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptar. Të mërkurën e Shqipëri u kthyen nga Franca 30 shtetas shqiptar, të cilëve ju është refuzuar kërkesa për azil politik. Autoritetet e këtij vendi kanë shprehur vazhdimisht shqetësim për rritjen e numrit të azilantëve.